sot të futen. Këtu janë çmime që ta marrësh Ramën e ta futësh në dhe. Ja kaq është çmimi. Ditë tjetër, vazhdo. Edhe ai të vetë vrarë, kote për këdhelni juve. Iqeni një dhe futeni. Bap, edhe një me një lajt një ale. I konsumoni dot Po që kështu me një me një, perimet, frutat sot? me një çfarë. Aha. Ja, ja, kos, 100.000 marrë, salcikosi. Sa Ngordhin ka për shkuar sot kilja e domateve, specave? 3500, 4000 ishte specat, Aha. 4000 të kuqet. Ku am do të ne? 3500 domat janë. Qa ti bëjmë? Atë budalla në solli Fatos Nanova. Nuk na solli në të ziva. Fatos Nanova është. E ngordhi, e ngordhi. Po s'u vatëm të pime kafenë. Dhe të vinë të pime kafenë Fatos. Tash e kemi për sportin, nuk e kemi për atë. Sporta, të s'me qenë më në Moris makarona, blek kështu të sportës vaj. Sa vaj ti vaj? Vaj më solli më djali, po ti për këta sa fare vaj unë për këta. Këta janë, që s'me qenë do na rjepi dhe lëkurën. Ku ke lëkurën ti? E pa atë që kemi. Faleminderit. Rrofsh.